Normalisht shumë interes, kemi punuar shumë për këtë ditë. Kemi filluar paraqitje shumë herët, kemi marrë pjesë në Europë. Ndoshta nuk e dolëm, edhe pse dëshira ishte shumë e madhe, por kundërshtari ishte shumë i fortë, flasim realitetin. Gjithsesi nuk kemi pishman, kemi punuar shumë. Objektivat janë që të jemi sa më të fortë në kampionat dhe mezi po presim ditën e nesërme. Duhet futemi në fush që t'jabe maksimumin që dhe sili, duhet të agresojnë këtë nështarin, në karenci e Erzeni-Vllaznia apo kampionja në Fonqi, do tjetë njëjtë i impenjim. Duhet shkoj me këtë ide dhe pastaj ndesha ka shumë episode, duhet përbohati me gjitha episode që na jep neshe. E nisni kampionatin jashtë fushës e Shkodës, gjyshtë në shumë me mjetë se ta fillonit në Loroborisi? Jo, nuk është se kishim dojnë dëshirë ta filloni mrenda apo jashtë. Rëndësishme që ta nisim e fitore, pastaj javën tjetër jemi personin e Loroborisit. Gurishta, sezonet e kaluara është diskutuar edhe për klubime mes lojtarëve. Si është situata si vetë pra të nisë të sezonit? Jo, as vitin e kaluam, as para vitit e kaluam, as këtë vit s'ka pa asnjëherë grupime të Vllaznia. Nuk e di, grupime mund të ketë zerë thashë theje me kafesh apo ndoshta ndonjë gazetar, nuk e di, por s'ka asgjë të vërtet në këtë mes. Dhe Vllaznia gjithmonë ka pas harmoni mes lojtarëve dhe do të ketë harmoni gjithmonë mes lojtarëve. Edhe këtë vit grupi është shumë i bashkuar, ka harmoni, ka dëshirë, ka impenjim. Tani shohim. Në dy sezonin e fundit kemi parë një Vllazni konkurruese dhe pretendente. Do të jetë e tillë në këtë sezon të tretë? Është vërtet. Ndoshta para vitit kaluam, vitin që u shkputëm shumë dhe humbëm titullin e kampion, ndoshta nuk kisha ato pretendimet për të fituar titullin e kampion. Ishim një grup i ri i formuar. Por ja dolëm të ishim një ekip konkurrues, fituam Kupën e Shqipërisë, dolëm në kampion, e humbëm titullin ndoshta për një pikë. Dhe sa vitin e kaluam me hime pretendime shumë mallore, edhe ndoshta ky ishte gabimi jon. Sepse edhe pretendimet gjithë të lojtarit ishte që të dilin kampion, pretendimet e tifozave që dilin kampion, ndoshta edhe ky presion i madh na bani që ndoshta që në përfundim fazës dytë ishim jashtë garet. Këtë vit do futemi me ide tjera, do i marrim ndeshjet një nga një dhe do shpresojmë që gjithçka të na ecë mirë. Vetë Gurishta në aspektin personal është në formë duhur sportive për këtë sezon? Po, besoj se jam formën time optimale, gjithsesi do e lëm fushës, formën duhet ta tregoj në fushë, nuk duhet ta tregoj me fjalë. Po ata një dëmtim vitin e kaluar që tashmë kam kalu dhe jam 100% qëndim, me zihur 5 vitin e nesërme. Çfarë ka të veçantë të Vllaznia si vjetë me? Vllaznia si vjetë ka të veçantë, besoj se jemi një grup shumë i mirë, jemi lidhë shumë shpet njëri tjetërin, lojtarët që janë afru, janë harmonizu shumë shpet me ekipin. Nuk ka rëndësi ndeshjet miqësore, sepse ndoshta kemi pritur ndoshta rezultatet tjera, por ato nuk janë teste para kampionatit. Unë besoj se ekipi është mjaft i mirë, lojtarët janë mjaft mirë, tani është gjithçka mjetet të ta tregojmë fushën e lojës. Ndër të tjera duke se konkurenca për një vend në farmacion është shumë e madhe këtë sezon. Mendoni se je vetë e për cilësi i skuadrës? Sigurisht, konkurenca rrit nivelin e skuadrës. Kjo është gjë e mirë sepse ka shumë lojtarë që duhet ta justifikojnë formacionin. Edhe në rast dëmtime ka disa lojtarë tjerë që janë gatshëm ta justifikojnë dhe ta meritojnë formacionin. Kjo është gjë e mirë, besoj se rrit konkurrencën e ekipit, sepse kampionati është i gjatë, mund kemi dëmtime, mund kemi kartona, do jetë edhe kupa në mes, dhe një ekip të ketë shumë lojtarë cilësorë, kjo është diçka pozitive.